4 qarqe pritet të sjellin garën më të nxehtë në zgjedhjet e 23 qershorit për shkak se dy koalicionet aty mund të bëjnë diferencën në një mandat më shumë se sa kanë marrë në zgjedhjet e kaluara. Nëse dia tharuan në firë këtë kuot votash dhe shton votat e PDK-s dhe LSHK-s, i arrin të marrë 7 mandate nga 6 që mori në 2009-ën. Por e majtë duke se në letër e ka më të lehtë, mjafton të shtojë vetëm 0.3% të votave që të sigurojë mandatin e 10. Në Elbasan, i vetmi faktor që punon kundër shtesës prej 320 votash që i duhet koalicionit të majtë për të fituar një mandat shtesë, është kandidati Aleancës Kuqezi. Ndërkohë, koalicioni djath ka një problem të madh në mbrojtjen e mandateve të 2009-s, sepse kandidati i FRD-s Artin Kovaçi gëzon mbështetje duke përfituar vota të djathta. Në Berat, koalicioni të majtë duhet një shtesë prej vetëm 170 votash, por afrimi i PS-s me LSI-n pritet të jap më shumë shanse opozitës të thellojë avantazhin në nivel qarku e po kështu në nivel kombëtar. Në Tiranë, ku një lëvizje neto prej 784 votash i siguron koalicionit të majtë mandatin e 17, FRD-ja dhe kandidimi Bamir Topit pritet ta ulë peshën specifike të koalicionit të djathtë. Qarqjet e tjera, pavarësisht se numrat tregojnë se janë më të vështira për të ndryshuar, mund të kenë garë dhe histori lokale, por duken larg parashikimeve për të vendosur fatin e zgjedhjeve.